Shqipëria siguroi një fitore të pastër 2-0 për ballë Moldavisë, një fitore që mban ende ndezur ëndrrën për Europianin e 2024-s, por çfarë paraqitje dhuruan kuqezin, sa shpresë na japin këto kualifikuese? Për gjitha këto kam kënaqësinë që sot në Sport News të diskutojmë me një legjendë të futbollit shqiptar, Mirel Josëm. Profesor, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sot. Përshëndetje. Profesor, çfarë shije ju la sfida ndaj Moldavisë? Çfarë note do t'i vendosje? Ishte një neshe që ne me domosdo duhet menim 3 pikshin, gjë që ne rritëm si skuadër, si Shqipëri, për të vazhdu me më tepër iniciativë për neshen që do kemi në, me ishë të faroa. Kështu që shia nuk është se ishte shia e keqe, sepse kur fiton një skuadër ne du i shovin të mirat, dhe kur fiton një skuadër më tepër ka të mirat se sa ka vretje, por edhe pa vëretje nuk mund të dalësh. Ne unë nuk du të shof kundështarin fara si që kundështari ishin, por përgjësi gjërat ishin pozitive përsa i përket të vazhdimësis skuadrës. Profesor, atë pëlqeu rrishtimi i kombëtarës shqiptare ndaj Moldavisë? Zgjedhjet e bëra nga trajneri Silvinho, lojtarët të gjithë në një zë, u shprehen se ndjen komod me këtë skem të trajnerit, madje ka ardhur edhe entuziazmi në skuadër, duket sikur në një farë mënyrë goditën Edi Rejën. Tashti çdo ndryshim që bëhet në skuadër bëhet për mirë. U ndryshu trajneri, kanë ardhur lojtarë të rinë në skuadër, të cilët kanë ardhur janë fillestar në skuadrën kombëtare, kam dy neshje që luajnë me Silvinho. Po ka dhe lojtarë tjerë të cilët kanë qenë pjesë e skuadrës më përpara me trajnerin tjetër që ka qenë. Kombëtarja dhe në neshin Polonini u shpreh mirë dhe unë isha i sigurt që ky trener do të lunte me këtë skem. Normalisht këtu kishte një ndryshim në krahasim me neshin me Polonin, sepse u lujt me 4-2-3-1 më tepër në këtë neshje dhe në neshin me Polonin është lujt 4-3-3. Tashti do varet se si janë dy skemat të cilat treneri po i vënë në zbatim. Edhe nuk është në një problem që të modifikoj diçka ndërmjet tyre dy skemave, për faktin sepse lojtarët janë su të lozin me këtë skem, kanë lujt edhe më përpara rejes me këtë skem, kështu që është një skem e cila të jetë më tepër zhdërvilësi në skuadrë, të jetë më tepër kreativitet në skuadrë, kështu që unë besoj se do të vazhdoj përsëri në këtë formë ose në 4-3-3. Traneri është bindë nga ndeshja parë me Polonin ke disa lojtarë dhe ka vazhdu me ato lojtarë. Tashti ishte problemi dy centerbekve, problemi i mbrojtësit majtë që kishim disa lëvizje në të drejtim, me gjithatë ndeshja që ose fitohet, atëherë shifet se qarë pozitiviteti kishte. Duhet kemi parasysh dhe qarë kundështari kishim. Që për mendimin tim nuk ishte kundështari që prisja një kundështari shumë më të fortë, sidomos në veprimet sulmuese, kundështari nuk e vunin problematik skuadrën tonë fare, me gjithë atë është shumë i vlefshëm 3 pikë për ne. Edhe loja deri diku ishte e kënaqshme. Duhet të kishim luajtur pak më shpejt, por nuk ta lënë organizimi i kundështarit mbrojtje, të cilët nuk menduan fare për sulmin, por e kishin mendjen vetëm për të mbrojtur. Cili ishte detaj apo lojtari që të pëlqeu më tepër në këtë sfidë? Nuk mund të bëj shumë krahasime sepse ose t'i jap nota të ndryshme lojtarëve, por për mendimin tim lëvizi mirë Cikalleshi në disa momente, mund të lëvizte më mirë Uzuni, mund të ishte më mirë lëvizjet e Hysajt, momentet caktume ishin të mira, më kuptoni. Ramadani ishte shumë stabil në mezin e fushës. Mund të dalë pastaj ke lojtari që shënoi golin e dytë joni, Bajrami, i cili për mendimin tim nuk lujti si lund me Sasuolën në pozicionet e krau, por lujti në një pozicion në sulmus dytë, që për mendimin tim ai lund shumë mirë, duhet kishim luajtur pak më shpejt. Por shpejtësia në lojë varet edhe nga organizimi kundërshtarit në mbrojtje. Nga ana tjetër, as Silvinho nuk arriti marri dot më të mirë lojtarëve si Uzuni apo Aslani, çfarë nuk shkon? Nuk do thotë që lojtarët çfarë gjendje të kenë në ekipet e tyre.
të vinë të shprehin këtu ke ekipi kombëtar joni. Këtu luajnë me lojtarë të tjerë, këtu është cilësi të tjerë lojtarësh, atje ka cilësi tjetër lojtarësh, por edhe nuk mund të kërkojmë tash sepse një lojtar ka ulje ngritje të veta nga ndeshja ndeshje, nuk mund të kërkojmë një Uzun i cili ka shënuar 25 gola në La Liga dyshin, edhe shohim prapë këtë gjendje të Uzunit këtu, por problemi është që Uzuni lund pak edhe më i spostum në krah. Nga momenti që Uzuni mund të luajë më në qendër, atëherë bëhet shumë i rrezikshëm për kundërshtarin. Për sa i përket të pozicioneve të sulmit. Ndërsa pas për sa i përket pozicioneve të tjera pastaj, Aslani edhe me Interin nuk ka luajt. Do thonë ju në ndeshjen me Polonin bën një ndeshje të mirë, bën një ndeshje shumë kreative, por duhen pa gjërat në çfarë gjendje je momentalisht dhe çfarë duhet t'i japim për ekipin. Profesor, më bëri përshtypje luksi që kemi në stol. Kemi lojtarë si Aslani, Muçi, Seferi, pa harruar edhe mungesat e Brojës, Kumbullës, Ivan Balliut apo Klaus Gjasulës. Është ky grupi më i mirë që kemi? A është ky grupi që ne mund të shkojmë larg? Ju mos harroni edhe Sadikun, se kishim dhe një Sadik i cili ishte rikthyer në skuadër, edhe nuk mori pjesë në ndeshje fare. Pra, tu kemi tre sulmues, qoftë Seferi, sa dhe Seferi në përgjithësi është sulmues fundor, sulmues i parë, që mund të luajnë ato pozicione. Po tash do ta shohim në ndryshimet që mund të ketë Cikalleshi me Seferin ose Uzuni me një lojtar krau tjetër, por nuk besoj se do të kemi shumë lëvizje. Nuk besoj se do të kemi shumë lëvizje. Sepse nga momenti që një skuadër fiton, e vetme gjë që duhet shohim pak gjendjen fizike. Gjendjen fizike të lojtarëve, sepse mos harroni që kemi edhe një bare i cili në skuadër ka ardhur me vonesë për faktin sepse ka qenë një periudhë shumë gjatë ke spanjoli i dëmtuar dhe gjendja e tij nuk ishte optimale. Por treneri zgjodhi që të luajë me barën fillimisht. Mund të luante edhe me Aslanin. Por problemi është komplet ke vendosja e lojtarëve që për mendimin tim në ndeshje duke pas parasysh fuqinë sulmuese të Moldavisë, treneri kishte zgjidhur mirë me 4-2-3-1. Unë nuk mund të flas për lart sepse ne nuk duhet të shohim shumë lart. Ne duhet të shohim vetëm ndeshjen pasardhëse që kemi në Ishujt Faroe, e cila është një ndeshje vështirë. Profesor, ju ishit në stadium, pam që ishin të pranishëm rreth 22.000 tifozë, të ardhur nga të gjitha trevat shqiptare, duke si një Shqipëri etnike, ishim të gjithë të bashkuar. Çfarë ndjesie ju la? Normal që interesimi ishte i lartë, puna e federatës ishte e përkryme përsa i përket organizimit ndeshjes. Duket që edhe federata përsa i përket organizimit ndeshjes ka objektiva me shku më lartë. Kështu që do t'ja lëm ndjesia ishte shumë e mirë. Lojtarët me fitoren që bëm morën shumë njerëz, shumë opinione i morën me vete, mund t'i themi ne, në pozitivitet. Dhe tashti duhet pa komplet sa çfarë do të ndodhë ndeshën tjetër, sepse mos jemi të sigurt që me që luajmë me Ishujt Faroe do të ndodhë çdo gjë mund të jetë pozitive. Puna është impenjimi, puna është ke më tepër ke qartësia që do të kenë lojtarët në mendje për çfarë më kërku për ndeshjen. Profesor, të martën do të përballemi me Ishujt Faroe, a pret ndonjë surprizë, do të bëj rotacion Silvinho? Problemi është që vim mas një ndeshje të cilën e kemi fitu dhe mas tre ditës do luajmë ato. Do të shohim rikuperimin e lojtarëve, këtë gjë do ta ketë mirë parasysh trajneri dhe mënyrën se si do të luajmë. Do të luajmë me tren sulm, do të luajmë sepse edhe skuadra ishte e varur, skuadër rrezikshme. Si është Shqipërinë në raport me dy favoritet e grupit, Republikën Çeke edhe Polonin, sa shanse kemi? Unë besoj se kemi shanse, por ne humëm një ndeshje në Poloni të cilën nuk duhet ta humshim në mënyrën se si luajtëm. Por ja që skuadra u mund 1-0, por gjithashtu edhe Çekia bëri një barazim me Moldavinë, që për mendimin tim nëse ka qenë po e njëjta Moldavi, mos ka qenë Moldavi tjetër. Çekia
çfarë paska unë s'ka pa ndeshjen, por çfarë ka dhënë Çekia në atë ndeshje. Kështu që unë them ne duhet të shohim ndeshjet gjithë me radhë, një nga një. Sepse edhe ishujt Faroe kohët e fundit kanë bërë një far hapi përpara, një far rritje dhe pavarësisht se ato u mundën nga Çekia, po unë e shoh më të favorizuar se gjithë skuadra shoh Çekin. Profesor, unë falenderoj që ishe sot në Muan Sport News. Edhe unë falenderoj.